Hapëm për para, dhe ndosha edhe një, ndosha nuk do thoshja penges, por një në vënd numuro nga, nga politika qëndrore në Kosovë në lidhje me këtë çështje. Ne kemi bërë mjaftueshëm, Shqipëria? Në qofë se do lidhnim aspektin e Shqipërisë, Shqipëria nuk ka qenë penguse në këtë aspekt. Megjithatë, sigurisht dhe qartësisht, Kosova me, ose qeveria e tanishme në Kosovë dhe ajo e Shqipërisë kanë problematikat e tyre midis tyre, e cila vjen qoftë në aspekt, dhe, ose është në majën e piramidës ndërmjet dy figurave qendrore politike, që është zoti Kurti nga njëra anë dhe zoti Rama nga ana tjetër, e cila shtrihet logjikisht më pas edhe në nivelet e tjera dhe ato institucionale, qoftë edhe në bashkëpunimin apo mos bashkëpunimin ndërmjet institucioneve të respektive. Në gjitha të doja të shtoja edhe një gjë tjetër, në lidhje edhe me këndvështrimin, jo vetëm për çështjen e Kosovës, po edhe për çështjen e Shqipërisë, sepse sado deklaratat që vinë nga Serbia, edhe pse adresohen kryesisht kundrejt Kosovës, në background kanë dihet që mbështetja e Shqipërisë kundrejt Kosovës është dhe do jetë aty. Por kjo lloj aleance e cila aludohet që kërkohet me Greqinë, nuk mund të vije përsëris prapë këtë, edhe duke shtuar edhe një element tjetër. Edhe pse Greqia momentalisht ka qenë një penguse, ose është një penguse, në lidhje me një hap të caktuar kundrejt integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ka një fazë. Çështja Beleri, ose kandidimi i zotit Beleri në listat për eurodeputet, pak të në këndvështrimin tim, shihet si një mënyrë zgjidhje nga zotit Mitsotakis. Madje loz me një gurë të vrasi 3 zonjë, jo 2 zonjë. Dhe në këtë aspekt është, së pari, në anën morale dhe elektorale të brëndshme të ti, zotin Beleri, që tashmë ajo që është marja e bashkisë është diçka nul në Shqipëri, e merë dhe e kandidon duke moralisht dhe si që thash në anën elektorale është një fitore për të në qofë se zoti Beleri do zgjidhet. E dyta është në qofë se do zgjidhet për sëri qonë zërin kundërshtus të ti në Parlamentin Europian, dhe treta zgjidhë që shqenë me Shqipërinë. Dhe në automatikisht në momentin e zgjedhjes të ti dhe në qofë se do dali në shtatora, do dali më shpejt nga qelia, atere është edhe një zgjidhje automatike e problematikës me Shqipërinë dhe kaluhet në një faqe tjetër. Ndoshta. Të paktën në këndvështrimin tim. Pritet që të ketë reagime në vijim, ndoshta punorësh edhe ditësh përsa i përket asaj që ndodhi në Athinë, këtu i referohem fjalimit Ramos edhe Tubimit me bashkëqendetarët. Ndoshta mund të ketë, por jo pensionuese. Një tjetër zhvillim, se këto kanë qenë temat kryesore, takimi i kryeministrit Rama në Athinë, betimi i presidentes në Maqedoninë e Veriut, deklarata e saj e parë, zoti Andoni të rrojqin vëmendjen gjithashtu, vendit të saj nuk ju referua si Maqedonia e Veriut, por si Maqedoni. Me njëherë ka reaguar Greqia, Bulgaria, Bashkimi Evropian. Tani, ishte me dashje një deklarat e tillë, ka një mesazh të fshehur për të nënkuptuar këtu se nuk do bëhen. Asë ndryshime kushtetuese dhe Maqedonia do të ndjekë rrjedhën e saj, që me sa duke do tjetë paksa nacionaliste në javët edhe në muajt në vijim. Si e kuptove deklaratën e presidentes, ishin normale reagimet e Greqisë, Bulgarisë, BE-së?